Në pranverën e vitit 1450, toka e Arbëris u drodh nga troku i kuajve Osman. Nga lindja si një re e zezë që mbulon qedhin, po afrohej një ushtri e madhe, ushtria e Sultan Muratit të dytë. Qëllimi i saj ishte i vetëm, të pushtonte Kalan e Krujës, zemrën e qendresës shqiptare. Në maj të Kodrës, Kruja qëndronte krenare me muret e saj të forta prej guri. Brenda saj, burrat përgatiteshin për luftë. Gratë mbledhin ujë e ushqime, ndërsa fëmijët shikonin me frikë horizontin ku ngrihej pluri i armikut. Komandanti i mbrojtësve ishte Vrana Konti, një luftëtar i moshuar e i urtë, besnik i Skënderbeut. Vetë Skënderbeu ndodhej në male, me kalorësit e tij më të zgjedhur, duke përgatitur sulme të befasishme për t'i goditur Osmanët në befasi. Kur Osmanët mbërritën, rrethuan Krujën nga çdo anë. Kampet e tyre shtriheshin sa syt shikonin, dhe topat e mëdhenj filluan të godasin muret. Zhurma e tyre trondiste qytetin, por çdo gur që binte nga muret dukej sikur ngjate edhe më shumë trimërinë mbrojtësve. Nga malet, Skënderbeu vinte si rufe. Ai sulmonte kampet osmane natën, i diqte, merrte furnizime dhe zhdukej në përpyje pa lënë gjurmë. Osmanët filluan të lodheshin, u mungonte ushqimi, u sëmurën e morali i tyre ra. Ndërkohë, në Kalan e Krujës edhe pse uria dhe etja filluan t'i mundonin, askush nuk u dorëzua. Pas 6 muajsh rrethim, sultani kuptoi se nuk mund ta thyente këtë qytet të vogël që po i rezistonte një perandorie të tërë. Në shtator të vitit 1450, ai dha urdhër për t'u tërhequr. Në ikje, osmanët dogjën fshatra, por Kruja mbeti e lirë. Populli doli në rrugë, kambanat ranë dhe mbi Kalan valvitej përsëri flamuri i Skënderbeut me shqiponjën e zezë. Kështu përfundoi rrethimi i parë i Krujës, një fitore që nuk ishte vetëm e shqiptarëve, por e gjithë Europës. Një dëshmi se kur një popull mbron lirinë e tij, asnjë perandori nuk mund ta mposhtë.